Reshjet intensive të shiut shëqëruar me breshër kanë shkaktuar dëme të mëdha në bujqësi. Reshjet e shiut kanë kryuar probleme të shumëta si do në zonën e malishit, aty janë registruar dëme kresisht në kulturën e grurit dhe dhëmisrit. Djetra hektar me pëmtari, vreshtari dhe grur janë dëmtuar nga breshëri i cili zjati më shumë se 20 minuta në fshatrat vreshtas, podgori, shamol, selenic, një shavet, të bashkisë malicë. Fermerët kërkojnë kompensim pasi kostoja, është e pa përbalueshme për ta. E ka dëmtuar, e ka thyrë, i ka gjithë të refletët dhe kërësia galën, e ka shtirë të gjithë për, për dhe. E mund të bejtë, por rendimenti s'ka me, përse se ikënë jo, ajo e rendimentit parë. Grurët e ka rëduartë të tërë? Në thërë, prishur grurëmë, ferime, e ka gjithë nga kalirië moti keq ka dëmtuar kulturat buqësore edhe në qarqet e tjera të vendit. Në zonën e shishtavecit në kukës, dëmet më të mëdha janë tek patatja për të cilën njët edhe zona. Unë dola jashtë e kam shpirë me lambarin, thashtë kusha të hedhë gurë, po jo gurë, gurë të më revë mundu, dukon, a di si ka, ka fa breshi, po nuk s'gjatë shumë. Ja, breshi ka dëmtu, se patate e dëmtu, gjatë jetër nuk ka dëmtu, po patate e dëmtu. Në i bërë në i prish kretë i ka si jo. Dëgët ka si kretë. Beresh në i kara si hara. Ska vëva që ka gjbite që që jam rritëm të pa që si breshër. Por jo vetëm dëme nga breshër i pasi kjo kultur, po preke gjyrësisht edhe nga sëmundjet dhe insekti i buburecit. Kjo hala sa zhjullu edhe bëhet miza. Edhe, aja më adhja është me kapak që i shlonë këta vezet. Ko disa miljarë da, dhe me thonë e thonë gjithën, ja he këto lapat, komples kësho. Ende nuk dhjetë vlera totale e dëmëve në buqësi dhe asë nuk ka vendim nga Ministria e Buqësis për kompensimin e fermerve.